Matchmaker Albania, eventi kryesor për bizneset i organizuar nga Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve, bëri bashkë në Tiranë këtë të njëjtë qindra sipërmarrës vendas dhe të huaj, 500 investitor të huaj, 200 investitor shqiptar dhe 30 eksportues vendas, biseduan për bashkëpunime të reja dhe për potencialin e vendit ton për më shumë investime. I pranishëm në aktivitet ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili nxiti sipërmarrësit e huaj të investojnë gjatë kësaj periudhe në Shqipëri si momenti më i mirë i vendit ton. Kushdo që ka ardhur të hedhë një sy këtu, duhet të kuptojë që kjo është koha për të investuar në Shqipëri, koha për të blerë qoftë edhe një gur në Shqipëri, sepse nesër do të vonë, nesër të gjithë do të duan të vinë, do të duan të blejnë dhe do të jetë shumë e shtrenjtë për shumicën prej jush. Çfarë do doni të bleni? Blijeni tani. Është një moment ku Shqipëria nis të lulëzojë dhe ende nuk është plotësisht e njohur për potencialin që ka dhe për mundësitë e jashtëzakonshme, por kur të gjithë marrin vesh, nuk do të jetë kaq e lehtë sa është sot. Nga ana tjetër, Artan Dulaku, CEO i grupit Concord Investment, tha se evente të tilla shërbejnë për promovimin e Shqipërisë dhe për mirësimin e klimës së biznesit në vendin ton. Është një përputhje midis investitorëve dhe qeverisë, por edhe midis Shqipërisë dhe vendeve në botë. Do të sjell eksperiencën time. Ka qenë një punë e madhe nga kryeministri për promovimin e Shqipërisë dhe kemi një punë më të lehtë sot për të promovuar veten tonë kur shkojmë jashtë. Eksperienca ime është se para 5-6 vitesh, kur trokisje në dyert e sipërmarrësve të huaj, kishe probabilitetin 1 në 10 që të të pranonin. Kjo ishte e trishtueshme, por më pas gjërat ndryshuan shpejt dhe tani jemi ata që vinë dhe trokasin në dyert tona. Investitorët spanjoll thyen akullin të parë dhe po konkurrojnë me njëri tjetrin për të qenë në Shqipëri. Sfida është që ne duhet jemi inovator, kemi ende rrugë përpara. Ndërsa Ministri i Ekonomisë Blendi Gonxha nënvizoi se ky dikaster do të mbështesë çdo investitor dhe sipërmarrës që ndan vizionin e gjithëpërfshirjes dhe qëndrueshmërisë.